Në aktivitetin e organizuar në Ministrinë e Brendshme, Kryeministri i Vendit Edi Rama ka thënë se qytetarët do të shohin një polici të ri për të rirë edhe nga pikpamja dukes, e cila pasqyron përmbajtjen më të re të punës dhe moralit të policisë së shtetit. Nga sot, mbi 9.000 punonjës të policisë së shtetit do të pajisen me uniforma të reja. Në aktivitetin organizuar me këtë rast në Ministrinë e Brendshme, Kryeministri Edi Rama tha se qytetarët do të shohin një polici të ri për të rirë edhe nga pikpamja e dukes që pasqyron përmbajtjen e re të punës dhe moralit të policisë së shtetit. Pagat e punojës të policisë u rritën sidoqoftë me 25%, ndërkohë që me buxhetin e vitit arshëm, duke filluar nga 1 marsi i vitit 2017, pagat tuaja jo vetëm do të rriten përsëri, por tani më ato do të kapin nivelin e lartë të rajonit tonë. Ndërkohë që ambicia jonë e shpallur botërisht është që në 10 vjeçar Policia e Shtetit Shqiptar të jetë ndër policitë më të mira të Bashkimit Evropian. Dhe ne jemi të vendosur që të ecim drejt këtij objektivi, ashtu si kundër jemi 100% bindur. Për ditë e më shumë të bindur se ky objektiv është jo vetëm i mundshëm, por edhe tërësisht në mundësitë tona. Kryeministri Edi Rama shpreh se policia e shtetit ndryshe nga 3 vite më parë sot është shëndruar në krenarinë e vendit. Sipas kreut të qeverisë, prioritet është që ndër 10 vite policia shqiptare të bëhet më e mira në Bashkimin Evropian, pasi në rajon e ka marrë tashmë këtë status.